Pas dy fitoreve dhe një barazimi në Turqi, sa pik larg Skënderbeut jeni? 2 pikë tash. Si u prit videoja jote në Turqi? Morën gjithë me sportivitetin. Kush ishte personi që të vuri më shumë në lojë? Kaleja me Koliqin. Komenti më i bukur që morë për videot? Puta vallik. Po më shumë turi? Një idiot. Të dërguan Koliqi dhe Kale për videon që na dërguan më pas? Si mendon, më mirë e ke bërë ti apo ato rolin e budallajit? Unë normal që. U mërzitë që larguan nga Turqia pasi mund të migronin atje. Me zëvë prisja të ktheja. Do duhet vazhdoje karrierën jashtë vendit? Do pëlqen, do varet ku. Ekipi i ëndrave? Real Madrid. Si ishte të luajë me idhullin tën Valbuenën? Sa kam idhull far. Ndeshja më e bukur që ke luajtur? Ka shumë. Ndeshja më e keqe? Që jemi rrat? Këndështarin më e vështirë për të markuar. Nga vaze. A shite ndeshje në Shqipëri? Se di. Arbitrat a bie? Nuk e di. Keni luajtur në ndeshje të tillë? Jo. Ju kanë ndihmuar futbolli me femrat? Po shumë. Jeni i lidhur? Tratative. A ke tradhuar ndonjëherë? Jo. 2-3 dashura njëkohësisht? Jo. A ke bërë ndonjëherë seks para ndeshjes? Po. Dikoj të paraqitja juaj? Kam bërë 2 gole atë ndeshje. Femra ëndrave për ty. Monika Beluç. Kush është lojtari më llafazan te Kuksi? Un. Me Jurti? Musalli. Me Shakatori? Un. Me Seriozi? Shameti. Nëse do kthehe kokën pas do zgjidhë sërish Kuksin? Pa diskutim. A ju ka vendosur presidenti Gjicin dojnë pseudonim? Trash, budala. Milinkovic apo Pakult? Deri tani Milinkovic. Halaqi më mirë zëvën stranjer apo letar? Letar. Je mërzitëm dhe njëherë me futbolin? Shumë. Qfar të bezdis më shumë nga loja? Apo nga loma të zhveshjes? Humbja. Për shembull kur laheni të gjithë lagoriç? Jam sutash. A ka ndonjë garë mes jush në ato momente? Koliqi është i pari. Bjondet apo brunet? Brune. E gjatë e holl apo e shkurtë dhe e mbushur? E gjatë e holl. Ekipi shqiptar që nuk do luajë kur? Nuk e di, s'kam menduar këtë gjë. Të vjen keq për Dinamo dhe kompleksin që prishën? Shumë jashtë masa.